E marr me vete, sa filloi i thotë, "Hajde këtu, hajde. Hajde këtu Valbona." E pe si thërrit, thërriti kur ishte duke fol me ty. Po është fut në paranoja prej Valbonës. më. Po, thotë që unë Ai është fut në paranoja. Tani. Ai i kërkoi Valbonës që të më thonte O, kujdes, kujdes. Më fal. Po. Që të më thonte mua, më Po, fal, se dinte që ishte është keq majt Valbonën të lidhur pas vetes, gjithkohës dhe nuk e le Valbonën as të flasë, i thotë pusho, e shtyuva, e pe si e shtyu Valbonën? Pusho, tha, pusho mos fol ti. Gentleman? Me urdhër. Gentleman. Ky gentlemani që shtyn gocat. Gentleman. Ka ardhë me bo perfektin. Ai atë e ka zënë tartakuti nga Valbona, prandaj ka dalë nga vetja komplet sot. Ka dalë nga vetja. Ka hytë e vetja. Ai ka hytë e vetja. Ka hytë e vetja, fiks. Ky është Laerti. Nuk është ai që bo lart tjera atë. Po e di, ma di. E Ky di. që po të bërtiste Që tani ky shpif, është. po, dhe shpif. Dhe mbi të gjitha dhe shpif. Me shpif e pa shpif e ky është. Po. Qa intriganti, o zoti ma. E ka thënë Rozi që në fillim që është dallavere. E ja ka thënë ajo e parë. Njeriu dallohet kur është Që është dallavere. Kur është një situatë që do t'japi një rrugë zgjidhje, Ja, që bën intriga të kështu. tregon veten. Çfarë do thotë ti dallavere? 90% kohës është në trip. Në një moment që e ndjen veten Po. Kur i vjen veza. Kur më aty e dalloj që nxjerr. je dallavere. Këto intrigat. Po. Ke parasysh ku thuni e ku je tap e thu tamam se kush je. Po është bukur apo është keq? Jo, keq. Ti shprehesh. Ai nuk e man dot peshën e Valbonës mbi kurriz. Në këtë rast ka peshën e asaj. Ka peshën e asaj. Jam dalliq këtë dhe unë. Dhe prandaj thash, te kjo lloj gjëje kur Data godita ata ke nevojë të. për 4 ditë do vëm ku do veret. E tërheq. Ajo ishte, shi si e mbron tani. Deri dje për Olaustin e asaj vetë thoshte që ajo s'din, ajo kështu e s'di fjalorin. Sot Ai po, tash na në ka dalë na mbron Në Valbonën. momentin që mbaron dënimi, ka për t'ia thonë vetë i pari. Nuk je i sigurt. po. Si? Momentin Po, që mbaron Do dënimi. thotë ik, po. Po kur më, do e marrim vesh ne thu kur më. Po, ndoshta Po, e merr vesh, e merr vesh, se ai do dali vetëm nëse nuk del me Valbonën për dore. Nëse nuk del me Valbonën për dore, po. Sepse ndoshta mund t'i thotë edhe i t'jep t'japi edhe zgjidhje, okay, doni të jeni gjithkohës? Po. Nuk bëhet ajo, sa të s'kan hyrë bashkë. Nuk shkon deri në fund. Ke edhe rrugës lloj-lloj formule, e kupton? Është një kohë pa caktuar. E di vllai madh deri kur e Kohë pa mban. caktuar ishte edhe me krevatet, po Po rrin. Jo, më mund t'i ndroni tani besoj krevat. a kupton? Po, s'na ka thënë. A kupton? Kohë pa Unë caktuar ishte edhe me dhe me Unë krevatet dhe ndrova nuk tha kush njeri pse u ndru. Po, Pa caktuar është me krevatet? Po pa caktuar. e pa caktuar. Unë vendosim. Po. Kush ti bi të me Valbonën? Kuj? Miki. Jo, ti. Jo, unë s'isha më pra. Rezi, S'kam flet asnjëherë me Valbonën. Jo, pa sipas rregullit. Ah, sipas rregullit, po, ja. Po mendoja të ideoja një nominim i ri. Një nominim i ri. U bën nominimi i femrave, nominimi i meshkujve, nominimi.